Një nga emrat që kam dashur që në fillim ta kem pjesë të këtij video podcast ka qenë dirigjenti Eno Koço. Ndërkaq që është interesant fakti që unë jetoj në rrugën Tefta Tashko Koço prej më shumë se 2 dekadash dhe kam thënë kush e di sa herë me veten time si bëhet të gjesh disa njerëz, familje si këto, plot histori, talent, drama, por sidomos shumë shkëlqim. Faleminderit që të gjeta edhe u takua më në fund, kam dashur gjithmonë të ta them që e kam menduar shpesh gjatë këtyre viteve takimin me Eno Koço. Faleminderit dhe ju për ftesën. Gjithmonë për shkak të rrugës. E dini ku është rruga Tefta Tashko Koço? Tiranë? Da, mos e di, sigurisht. Ja. Ka qenë rruga e Pishës, quhet dikur. Ishin dy rrugë këto rrugë, di, brez rruga e Pishës. Dhe, po, e di që në femininë time. Sigurisht që unë e marrë mend që gjatë jetës ju ka ndjekur shumë emri i nanës. Ndoshta për shkak të filmit që shqiptarët lidhen edhe? Jo. Unë mua vetë jo për shkak të filmit. Filmi erdhi për shkak të famës dhe meritës. Po, të nanës, po. Por unë ashtu ka qenë jeta ime. Jeta ime ka qenë që ata prindrit nëna vdiq kur isha 4 vjeç e gjysmë. Babaj më vdiq kur ishte 6 vjeç. Do të thënë vetëm 1 vjet e gjysmë më vonë. Dhe ajo fëmija ka qenë fëmijë e vështirë, ç'është vërteta, me shumë ngjarje, po hynë për detaje. Derisa fillova në liceu, sikur u bëra 7 vjeç, po ajo periudhë me disë, do të thënë 5 deri në 7 vjeç ka qenë periudhë e vështirë, me shumë ngjarje nga ato që ngulitën fort në memorien edhe në ndërgjegjen më shumë në e jetës. Jam rritur, si thua, me fotografit, kisha fotografi shumë të jetës të vërta. Veçanërisht në Naimi ka qenë e dashuruar mbas fotove, Marubi, Sotiri në Korçë, edhe këtu Ristani, këtu në Tiranë, ato në Francë, kujo. Në më thënë, e mrekulluar mbas fotës të atyre, dhe atyre ishin fotografës shumë të mirë, shumë të mirë. Pastaj më vonë, fillova po prapë të afrohem, si thua, me prindit që munguan afro me të përmjet regjistrimeve, tingullit, zërit saj. Edhe zëri Timeti, që edhe ai këndoi me 1942-shin dy këngë popullore, korçare, kurse ai këndoi 42 këngë, këndoi, regjistroi, domethënë, të tre trevave kryesore të Shqipërisë, të Veriut, të Shqipërisë mesme, të Shqipërisë jugut. Dhe çuditërisht shumë nga këto këngë akoma kanë mbetur pas kaq vitesh, mendon, mund të ishin zhdukur, mund të ishin ashtu, po kanë mbetur si etalon të interpretimit, ashtu dhe këngëtarët e brez pas brez i kanë marrë, i kanë rivu. I rinqizuar, bërë në mënyrë, disa herë i kanë deformuar, disa herë i kanë bërë mirë, po si që janë këto punë, do më thënë. Ne dim shumë pak në fakt për babain tuaj dhe për Tefta Tashko Koçën. Tefta Tashko Koçën e njohin pak nga filmi, edhe aty ndoshta ka disa përshtatje me kohën, se thonë që Tefta nuk lëviste kur me karocë me qepë, por me kadilak. Ishte një princesh, jetoj dhe vdi si një princesh. Qëfar nuk dim mirë ne, qëfar dim gabim për familjen tuaj? Tashi, më leo të korrigjoj në një të vogël. Po, më korrigjoj se të thash, ne dim shumë pak ose i dim gabim disa gjëra? Tashi, sigurisht koha ka bërë, qëfar nuk ka transformuar, gjëra nga më të mirët edhe gjëra dhe nga më të kjetë. Po, të dim, fantazia e njërzve punojë, dhe shë ishë fantazia shqiptare, është pak e veçantë, këshu hynë. Morbozë në një. Në thënë ka një, në thënë nga të gjitha lojet. Atëtere, që është e vërteta, që nuk e di për Cadillac, nuk e di që në Shkodër, u morë një nga të makinë, që do bëndë e koncert Shkodër në 38-ën, dhe makina ndaloj 4-5 herë, 6 herë, do më thënë puf, plur, me më në formë britë e shtynë dhe britë në Shkodër. Kurse në turnen e Fierit, Lushnjës, Durësit, të gjithë që shkojnë në gjithë edhe, sigurisht, qerja është simbol. Por, simboli i atyre vëndeve, se ajo ishte Shqipria rurale e atyre viteve, do më thënë. Dhe nuk besoj të ketë udhëtuar me qere. Tefta në atë kohë jetonte mes Parisit edhe Shqipërisë? Jo. Tefta ka ikur, do më thënë, ka lindur në Egjipt, me 1910-ën, dhe familja
u shpërngul në Shqipëri, mas i vdiqe dhe gjyshi im dhe jati saj, 1915, edhe lëvizën nga Egjipti, nga Fayumi, që është diku 100 km në jug të Kairos, dhe erdhën në Korçë. Dhe më 1921 kanë ardhur në Korçë, a ishe 11 vjeç. Dhe 1927, në shkollën e Korçës ka dokumenta, ka kështu nga këto. Dhe 1927, pra 17 vjeç, shkon në Francë, shkon në Montpellier, e ti 4 vjetë, pasaj vazhdoj konservatorin e Parisit, njerë në Institutin Dramatik të Parisit, pasaj në konservatorin, mbaroj me 1936, për në 35-ën erë dhe njerë këtu që bëri këtë turnen që juve i referoni, bëri në përgjithë qytetet e veçanërisht të jugut Shqipëris, edhe në Shkodër, mari po, dhe 36-ën mbaroj me Francën, nuk shkoj me kur në Francë. Në 36-ën filloj pasaj me Italinë, ishte ma afër Italia. Në 37-ën regjistrojnë Italinë me Shoqërinë Kolumbia këngë klasike, më mirë të themi arje klasike, po edhe dhe këngë si Serenada, Schubertit e kujtë njënësi, dhe vetëm tre këngë Shqipe, dhe më thënë, kur më vjen Burin nga Stani, që është bërë njohër, Qeli ju me lule, nuk është bërë ka që njohër, për është një arje e madhe, e bukur, dhe më thënë, dhe pastaj, mas 5 vjetësh, vajti përsëri, i pëlqeu kjo ide. Tefta dhe baba juaj do të jetonin në Shqipëri, nuk e di, si përkon me vitin e komunizmit? Me 44-ën, ku ishin ata? Do më thënë, të dy këta jetuan jashtë, do më thënë, Tefta si thash lindi në Egjipt, studioj në Francë, dhe erdi, u stabilizuan Shqipërinë 36-ën. Babaj ka ikur 3 vjeç në Rumani, u këthuje në 38-ën, u fejuan, në 1920-ën u martuan, 1923-ën lindë një fëmi që jam unë. Fejesa, martesa dhe lindja juaj në Shqipëri? Po, po, fejesa në Dardhë, në Dardhë të Korçës. Nëna juaj ka ikur nga kjo botë, nga shëndarë nga jeta në moshën 37 vjeçare. 37 me 1927, ka lirë në 110, ka vdekur në 110. Ishte sëmundja? Ishte sëmundja, kishte kancer në gjihë, në më thënë si qishte në atë kohë, dhe i thanë që, kure operuan, i thanë që 7 vjetë jetë ke. Kështu që ajo që nga 20 dhe në 27, që paka shumë, e dinte që ashtu mundo të bëjë shumë këshu, të bëjë, si thuash, të këdoj. Ta jetoj jetën. Ta jetoj jetën, ta mamë, kjo është fjale e bukën. Do më dhëmë, bëjë registrime, këndohën të këtu vazhdimisht në koncerte, në radio në atë kohë, duhet në ngreshen 5 mjezit të shkojnë në radio, të këndohën direkt, se nuk ishte këshu me incizime në atë kohë. Dhe, veçanërisht për shqiptarët Amerikës, e kujtë edhe babaj punoj në radio, punoj si redaktor atje, pasaj dhe ju së mur nga kordet vokale, që ashtu, me kalimin e kohës, veçanërisht mas vdekjes shoqës, në 27-ën, e pati shumë të vështirë, edhe ka cakujtime shumë të bukura, të gjalla kjo, Mineverë Shuteriqi, shoqëja Dimitër Shuteriqi, i tregonte, më ka thënë, ta shikote e fundit, që si vinjat në shpinë tuaj, dhe që shikonja, si thuash, kishtë dekur Tefta, ishte 28-a, në që në 28-a, edhe që shikonja në një orarë saktuar, dhëtis, më thoshte Aleksandra, kjo që kishtë e shpinë, e dhomën në kra. Tregonë ati një moment të ditës, një shkonte, rethorës 11, edhe kishtë një portretët të shoqës atje dhe rinë të këshu me kokë ullur, me kokur gjatë, sikur falejim, sikur fliste, sikur shpërinte, sikur këshu. Po i thoshe këshu jatë, shikosh të ashtë ora që do të vjetë, a i do të bëjë këtë ritual. Iku edhe a i nga jeta këshu dhe më thënë me dhimje, me drame, si që janë këto në gjarët. Pra, si që po e kuptoj, mund këtë qënë edhe dëshpërimi për humbje në nënës suaj. Sigurisht po, ta shi, unë nuk e di, unë me që jam marë si me studime edhe me kështu, dua një gjë ta kem të sigur të aletzoj, të ashtu, sigurisht që, sigurisht kjo ka qënë një nga arsyet kërësore, ka qënë i smur me laringe, me këto, u këthujen, edhe ati u këthujen e kancer, kjo po. Po, sigurisht, humbje, kjo është një dëshmirë, kjo tregimi që e ka parë
fizikisht në një orar caktuar që më bënde këtë e ruat, e pas e ka shkruajtur të tjerë, ka qenë një tjetër kur ishte që në atë periud nëna shkoi të kurorëshë në Moskë, babai shkoi të kurorëshë në Beograd, në atë kohë, plasim, kupton, vite 46, 47, 46, pa, dhe dysë mund jetë ndryshme, dhe aju që ishte në Beograd në këta kohë, a i tregon, dhe më thënë, sa si, kur erdi tepë, nga më të kalojnë në përmjetë këtu, sa shumë, dhe më thënë, ishin të lidhe, se sa bëri kjo, ta shi e shoqa për të shoqin që e dinte që ishte, nëse kjo vijë për para, a i ishte smurë si më gjatë, si të thuash nga kjo, nga komplikacionit të ndryshme. Te fsa ta shokoqë, pas ka qenë një optimiste? Kjo është për të thënë, se këto të smundje su zjatë më shumë, do shta, por që shumë optimiste, te për optimiste, që nga koleksionit të ndryshme që kishte të, thasht, dokumentave të, por dhe, në 1925-ën, kjo e dinte që ishte dhe do mbaronte për, kjo themë për nënën time, ajo duhet themë, këndoj dhe në opera, në Beograd, këndoj Berberin Sevilis edhe Traviatën, më falë, edhe Bohemën, edhe La Bohemë. A keni sende të saj që i ruani, ndoj një parfum të saj kohë, ndoj një veshje, ndoj një kapele? Kam pasur jo shumë gjera, sepse në erdhen këta që jetoj, në tezja ime që jetoj pakot e basi u larguan, u shpërndan, u ashtu një pjesë. Su morë vesh ajo punë, pra, unë isha e vogël, akoma si kisha bërë, kur faza e fundi si kisha bërë 10 vjeqë, por mbetën në ca gjera. Ka pasur një luftë politike me njerëzit e familjes tuaj? Jo. Ta saj kohë, jo. Në shkuptim. Jo. Ka legenda urbane që keni patu probleme me periudën komuniste që jeni... Jo, pa, daje im ka qenë dënuar nga... Si që janë këto armiki partiste i popullit edhe këshu gjërështë. Zënë... Historit e kosë. Kurse thash që kjo e 25-ës për optimizmin e teftës që këndoj këto dy opera atje edhe ishte një moment ri... rigenerimit, të thua, shtë jetës saj, me vokalit dhe njën tjetër. Dhe unë shkruajtë në artikujt shumë të bukura për këtë dyove, u e angazhuan që të vinte në basni vitit këndonë të përsëri, basni vitit vdikë, në thëmë, me kaqë vullnetët dëshirë kishte që t'i realizonë të këto. Profesor Eno, kur vini në Tiranë, shkoni dhe jetoni, keni ende shtëpin që keni patur dikur? Para viteve 90, të njëjtë shtëpi, apartamentin, apartamentin, se ne i kemi shtëpi apartamentit, në fakt, ndryshon nocioni. Po, jo, atër kam, ku kanë lindur dhe fëmit, ka lindur, Teuta në fakt ka lindur në 78, në një, një 100 metra më larë, ka tjenë në një shtëpi, qikësi, jo shumë të mirë, pasaj lëvizim ke kjo që është dy dhome kuzhinit, thoshme në atërë, dhe lindi dhe djali, dhe atje jam dhe sot, po, atje. Ta shi, që është të vërtetë, në qikë shumë tuar është, ta shi, duhet reguluar, ratë tërmeti, për shumë, akoma është krisja e tërmetit edhe se kam reguluar, po, i knaqër jam. Artistët sa pajtësor, jeni shumë pajtësor. Qëpar ju bënë përshtypje në Tiranë? Në Shqipërirë rrugët të gjemadhe që janë mashtu, unë për e të pare e bëra vetëm në djetorë, në 15 djetorë shkovan rrugën e kombit që shkovan Kosovë, edhe më bëri shumë për shtypje, më pëlqeu shumë, do më thënë, edhi, pëlqeu si panorame, edhe si konstrukt, do më thënë, po panorame ishe shumë e pëlqyshme, ato male, thëpisura me ashtu, edhe vajten Kosovë, pasaj që është ndryshë, po kjo pjesa jonë këtu ishte magnitëse. Edhe kudo që shkon, isha në Korç që e merdhen djali bashkë me gruan edhe me, gruan e ti njerë edhe pas e gruan ti me tëmën, dhe dy fëmi edhe shkuam në Korç rruga e bukur shume, po gradesit rrugët andeja. Gje e madhe kjo në këtë drejtim, edhe gjera që janë, më duket mua që kanë të bëjmë me iniciativa private janë, gogja të zhvilluar a këtu, ato që janë me, që kanë betur, kanë qenë shtetore, janë bërë publiket, themi të ashe, ato janë, qka, ato janë më për të dëshiruar. Tek njerëzit, qëfar ju bënë për shtypja?
njerëzit, është fjalë... Jemi në binar, jemi bërë më të mirë, jemi bërë pa kaotik. S'më lejohet mua të gjykoj unë për njerëzit, unë të gjykoj për njerëzit. Unë jam një nga të gjithë. Jeni studiues, pikërisht se jeni njëri i theluar, keni një moshë të caktuar. Po, kam një moshë të caktuar. Juve ju takon të flisni. Janë në kërkim të jetës, të gjithë drejtime. Na shkojina duke kërkuar jetën në shqiptarëve. Janë në kërkim dikush për paran, dikush për profesionin, dikush për tham. Kështu është bërë në gjithë botën, neve shumë, ku do. Neve jemi pak të vonuar, po do me në kështu është bërë edhe në Itali, edhe në Suedi, majmë të që në thamë, kështu, edhe në Amerikë është bërë kështu. Kanë vuajtë në periode, e që janë 30 vjetë, si janë shumë 30 vjetë. Shqiptarët largohen nga Shqipëria, kudo që ven lëngjurëm. Lëngjurëm edhe për gjëra jo të mira, por lëngjurëm edhe për gjëra shumë të mira, për universitetet, për kështu. Në më thënë, kanë kapacitet, edhe kanë aftësi, edhe kanë ashtu varë si drejtohen, edhe si ashtu. Atje me janë ato institucionet e legjitimuar, janë të vjetra, në kështu njërë, dhe futin për ato, edhe prodhojnë gjëra të mrekullueshme. A ka shumë si ju, si puna juaj, profesor Eno, që janë sukseshëm, patën sukses jashtë vëndit dhe duan të kthehen, të pleqërojnë në Shqipëri, të jetojnë këtu pjesën tjetër të mbetur jetës. Pa dyshim që ka. Ajo nostalgia, kur je jashtë, është shumë e fortë, se sa kur je këtu, dhe më thënë, këtu mërzitesh, jo ujë, jo dritat, jo kulton ti rrugët atje, ajo zhurmë që fillon që më gjesë atje, kam një palat që ndërtohet gati sa së më ka hyrë në dritarit, dhe më thënë, dhe ajo fillon brrrr, gjashtë e gjusë më gjesë me ato elektrik, por do marroj e palatit, dikure do pushojnë këto, këshu që duhet përndryshe, po, jeta është dinamizm i gjallë. Ju nuk bëheni me nerva kur, ka që pajtësor jeni? Jo, bëhem, unë. Bile, tashi që do vinja këtu, për të pa më shfaj tensioni lartë. Edhe mori vesh edhe vajza ime të uta qëhet, e cila më thamë, shumë vonë mërë bëba, shumë vonë të karënë, të mbaj mënë të këshume tensioni të rjetën. Me humor, po, do më thënë, kështu që ajo punë e qëtësistë, nuk e di, do më thënë, nuk jam ka që qëtë dhe ka që ashtu, po. Tashi vjen dhe një moshë, që edhe të kesh nervë më shumë, apo të duash më shumë, s'ke fuqi më shumë, kështu që është mungesa e fuqisë, sa mungesa e dinamizmit për në shumë. Gjithsesi, pozitivizmin duhet a keni marrë nga nëna juaj. Them që po. Faleminderit shumë, profesor Eno Koço, ishte shumë kënaqësi që ndam një bised bashkë në video podcast. E thash në fillim, kam dashur që në start të këti rrugëtimi, t'ju kem pjesë të kastit dhe ishte kënaqësi për mua. Faleminderit dhe ju, faleminderit të gjithë ekipit që po filmon, po incizon, po ashtu. Së më jam marrë me këta dhe këta i dua një shumë, aqësa dhe juve. Faleminderit, jemi me fatë që kemi njerëz si puna juaj. Faleminderit dhe juve.